Leont Njor, të bon grev 2-5 greva, greva si mjeti veç pa krenor, greva si mjeti fundit sindikal është kur ti munduash me taku pëndonë, munduash me mbo marveshëm, edhe në ligjën të ulen është se pas standartet bashkimit Europian, por këtu e ka nëzit, e ka pru punin qeveria, sepse nuk ka dosh me një për kërkesat e sindikatës, dhe ata e kanë pru punin që kjo greve më zgjot. Sa i përket vendimit... Pse është e jashtë lidhshme prapi kësh kë vendimit i ministrit? Për arsye se kur humbi në orë, për shkak pandemis, si që është për shambull COVID-19, apo për shkak situatëve të jashtëzakonshme që mund të jenë fatkeqësi natyrore, etj., atëherë ato zëvendësohen. Mirë, po te greva është decisivisht e rregulluar që nuk zëvendësohen, sepse pundhënësia e merr rrezikun te punëmarrësi që ja ka pru punën me bë grevë. Dhe domethënë qeveria se kjo do të shkaktonte precedent mbase edhe për të ardhmen. Jo, nuk besoj që me zëvendësit janë të obliguar dhe mendoj që edhe sindikata duhet edhe e tha edhe zoti Ashore që nuk do të zëvendësohen këtë orë sepse ka qenë përgjegjësia e qeverisë që të merren vesh me sindikatat. Domethënë mos marrveshjet edhe pasojat i bord vet punëdhënësin në këtë rast që është ministria, për fatin tonë të keq, edhe unë kam fëmijë. Edhe unë kam domethënë pasojat i kum bojt. Mirë po, unë jam pro greves, pro demokracisë, më shumë se sa pro imponimit, nënçmimit, ofendimit që u bën simdhënësve. Po, por ju besoj që jeni kundër shantazhit. Sepse nuk mund ta shantazhosh qeverinë.